Kjo që po bën Beketi ka përshku 1 miliard euro. Kështu që mas janë 4-5 vjetësh, do të vinë ca shpulla nga këto, duke vinë aty me sa i marrë punikën. E keqja është që qeverisë shqiptare vazhdimisht po i vinë Po i këto shpulla, vinë, sidomos me ka ish shumë çështje me ish pronarët, të zgjidhura në shpulla të tilla, Strasbourg. me fjalë, është i kryeministri pa vizion fare. Në këtë krizë ekonomike, të bësh gati faturat për paguaj, po bën gati shumë fatura. Ka për të ardhur mund të vitë 10 miliard euro në Shqipëri për 4-5 vjet, që s'do di ku të shkojmë. Dhe ne nuk e dim se kush do jetë në Dhe pushtet. gjitha kjo, dhe në këtë situatë ekonomike ku njerëzit ka shkuar duke s'marrë më, ai tenton të mbyllë 500 vjet ai që ka puna këtu, e kupton? Me lek jo të marra në rastin më të keq, po them, me lek jo të marra nga thesë e Shqipërisë, po nga vende të tjera, e kupton? Është i kryeministri pa vizion. Dhe unë nuk e di me fjalë. Kjo është edhe Sonja Ballauri për ta përmbyllur argumentin. Jo, unë nuk dua të merrem thjesht me Ramën si një, mua më shqetëson fakti që ai është kryeministri jonë dhe nuk më pëlqen kur shoh kryeministër me çfarë do emri qoftë ai, të më përcjell atë që tha dhe Tosi pak më parë, të më përcjell negativizëm ose të më përcjell inat. Pse ka kaq shumë inat e shqiptarët? Ne kemi inat të akumuluar, ne jemi një popull që si kemi pasur të lehtë në histori dhe kemi një, me sa duket, kemi inat të akumuluar. Por nga ana tjetër, kemi kaluar bile një situatë shumë të vështirë gjysmë shekullore, e cila na i nxori pastaj të gjitha të ligat jashtë, si të thuash, dhe na i përpunoi më shumë atë. Sepse përpunoi më shumë varfrin, përpunoi negativitetin, padashje, varfria i shkatron dhe e transformon njeriu, ndihet. Dhe kështu që kemi dalë nga ajo situatë të shumë të plagosur. Por e keqja është që ne në vend që t'i shërojmë plagët, po i thellojmë akoma më shumë. Dhe unë nuk arri do të kuptoj, me shumë inat, do me thënë, edhe kjo fushat për këtë më ka shqetësuar më shumë. Ka shumë negativitet. Edhe në mënyrën se si njerëzit merren me njëri tjetrin, do me thënë, kemi shumë pak dritë në disa nga kandidatët të cilët mundohen të zgjedhin një gjë ndryshe. Dhe ajo që më bën përshtypje është që ata nuk veçohen dot tani. Do me thënë, ata nuk veçohen dot si modele pozitiv. Nuk ka aq forcë argumentimi, duket sikur ne jemi mësuar me edukatën, me kulturën e të sharit. Më konkretisht. Do të thënë, realisht ne kemi një kulturë, një trysnim të madhe e sharjesh, ironirash, acarimesh, për shembull që vjen nga gjithë këta, qoftë nga Rama vetë dhe nga të tjerë, kemi një ngritje zëri në mënyrë komplet të pa nevojshme dhe shumë acaruese nga ana e Bashës, për mendimin tim, të cilin vërtet e shikoj si me një transformim, kështu me një inat të madh, me një akumulim fjalësh të tilla të tipit të Berishës, që ai e vazhdon në një kohë që unë nuk e kam parë kaq shumë të ishte në zgjedhjet e kaluara, të ishte kaq tipik në këtë lloj zgjedhje. Dhe kemi një Alim Kosova i cili del me një mënyrë shumë të natyrshme, shumë të butë, shumë qytetare, ashtu si që ai është vetë. Dhe mendoj se shumë njerëz, jam e sigurt që shumë njerëz të normal dhe shumica e njerëzve jam e sigurt që pëlqejnë këtë mënyrë. Edhe media ndofta, dhe po të flasim me njëri tjetrin, do të themi që po, kjo ishte normali, nuk ishte ai që bërtiti aq shumë, as Basha që bërtiti aq shumë, as Rama që bëri ironi, as ndofta Velia është brenda asaj natyrës së tij pak a shumë, po dhe ai ndonjëherë tepron me fjalë të edhura, me thumba të panevojshëm. Dhe e gjithë kjo, ndërkohë që ky njeriu, kjo e mira deri diku, domethënë kjo më normalja, kjo zbehet dhe kjo nuk diskutohet. Nuk është më norm. Po kështu zbehet shumë modeli i Bojaxhiut, që për mua është një nga modelet, ne themi shqyr që po ndodh një gjë e tillë, shqyr që kemi një alternativë. Ore sikur ai mund të jetë i dështuar që ditën e parë ajo alternativë, po të paktën pati guxim të dalë. Dhe është shumë e rëndësishme. Dhe unë mendoj se ne këtë lloj analize do ta bëjmë më vonë, fatkeqësisht s'po e bëjmë tani.